Në 17 shtator, Telebingo Shqiptare do të dhuroj pa tjetër një makinë Volkswagen Polo për ju. E dëgjua tarditin, kjo është makina fantastike që unë kam ardhur të marrë vetë dhe të asjel të kju, që do të fitohet pa tjetër. Telebingo dhe Jolo. Hajde. A janë të gjitha zarfat plot me para? Plot janë, po hajdeni dhe ju. A do ketë super bingo? Super do tjetë, po dhe unë e ka makinët super plot. Ku të vish ti me mua? A mund të takoj pak? Pa tjetër, si nuk do të takoj unë ty. Mirje! Mirë të mirë. Ashtë. Të paktën të dielën, ajo makinë do tjetë pa tjetër e juaja, në datën 17, ora 4, Telebingo Shqiptare.